Përshëndetje të gjitha. Së pari dua t'ju falenderoj për këtë entuziazëm dhe këtë energji që ua them me shpirt, jam shumë emocionuar dhe përfitoj nga rasti t'ju përshëndes të gjithëve, përfaqësues të Gjirokastrës, të Përmetit dhe sidomos të Tepelenës nga unë jam kandidatur. Kjo sallë sot flet vetë. Kjo energji, kjo entuziazëm, kjo vrull, është një parapri e atësaj që do të ndodhi në 23 qëshorë. Dhe unë jam e bindur që ne jemi pjesë një stafi fitues në 23 qëshorë. Ju falenderit dhe të ecim. Slogani i forcës tonë politike është të ecim më shpejt. Unë do t'ju lutesha, të ecim më shpejt, të ecim më shpejt drejt fitores. Forca! Forca!